Puna e Komisionit Dypalësh për përcaktimin e trases së rrugës Tetov-Prizreni në shmbyllur. Tash do të duhet që dy qeverit, respektivisht ajo e Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut, të gjejnë mënyrat e financimit të rrugës. Këtë për televizionin Koha ka thënë zëvendësministri i Transportit Bekim Rexhepi. Tani më është çështja e projektimit të këtij projekti shumë të rëndësishëm. Ndërmarrja shtetërore se e ka vënduar në programin e sa kam informatën në programën e saj dhe duhet të filloj me projektimi i këti kësaj rrugë e shumë të nësishme që do të lidhë qesën e Kosovës dhe me Prizrenin dhe në atë takim u bisedua që kjo rrugë të lidhët me autostradën Ibram Rugova që të edhe lidhja me Shqiprinë më thonë Tetov Prizren, kurse pala Kosovare mori një obligim që pjesa tjetër që e mbetur që për të lidhur me autostradën Ibram Rugova të finansohet nga ana e palës Kosovare. Besoj që duhet takon edhe Ministri i Finansave me pjesën me Ministrin e Finansave të Kosovës, për ta definuar finansimin e këti projekti. Do të shkohet bashkarisht ta finansojmë, sepse është një tërsi e projekti të konkurojnë bashkarisht dy shtetet në fonde për të siguruar mjete për realizimin e këti projekti. Është shtash ngellit vetëm takimet kur do të bisedohet se si do të gjinden modulet e finansimit të këti projekti. Sektori biznesit kërkon që më në fund të dy qeverit dhe ajo e Kosovës dhe ajo e Maqedonisë së Veriut të marrin guximin të realizojnë këtë rrugë. Edhe pse ka një kosto të madhe financiare, të dy qeverit duhet të marrin guximin të bëjnë atë investim. Spaku edhe të hinë në kredite, të bëjnë investimin, sepse a investim do sjellë përfitime. Dhe zhvillohet qendra ndimërore, edhe turizmi lokal, mes dy vendeve. Pa tjetër, edhe ajo është një element, dhe më tha më afer lidhemi me udhën e kombit, më shumë ka, dhe më tha më shumë do kishtë dobi turizmi, dhe lidhje e dy qiteteve, Prizrenit dhe Tetovës. Akuza në drejtim të qeverisë për mos realizimin e projekteve infrastrukturore me Kosovën, ka drejtuar edhe Arben Taravari, ushtrues detyre kryetari Aleancës për Shqiptarët. Zotri Kurti e promovoj për lidhjen e Prizrenit dhe Tetovës, që shkurtohet rruga prej 2 orë të minimizohet në vetëm 30 minuta rrugë apo 20 minuta rrugë. Nga ana e Kosovës vetë shofë se ka hapa konkrete, kurse në Maqedoni asë që përmendet, asë pak, se mund të fillon diçka, së paku të bëhet fizibilitet apo projekt apo diçka të ndërmire në hapa. Kështu që në anën ton të Maqedonisë, kjo rrugë është definitivisht e harum. Si pas studimit të fizibilitetit, parashihet që të ndërtohet një tunel me gjatësi për 6.4 km, kurse traseja kryesore do të kaloj përmes fshatit Brodec, dërsa si pas palës kosovare, kjo rrugë do të kushtoj rreth 150 milion euro.